kjo është deponia ku janë sjellë prurjet e lumit të porojt. Megjithatë, mes banorëve dhe autoriteteve lokale ka mos pajtime. Imi kundër mbeturinave, se për shembull këto mbeturina duhet të bëhen ndryshe, këta nuk mund të fuget për shembull 500 metra të shtëpia, dvaja mbeturina të fuget. Poroj duhet në komunën e vet të çojë, nuk në komunën tonë, nuk e di si janë marrë vesh ato. Në çfarë mënyrë janë marrë vesh, për ato duhet të jemi ne në atë kohën kur kanë ata ministri, kur ka kryetari, ato u desh na thërinë në neve. Ne s'kemi kanë prezent, edhe apo është ai koshmar këta, më kupton, apo bërbat. Kjo gjima, kjo hapsira, kjo është hapsira jone për objekte sportive, më kupton, që ku është stadioni, stadion atë hirë të ashtë si di marëmë në qërë mënire, më kupton. Ndërkaq, autoritetet lokale në të Ardhës thonë se do të respektojnë marrëveshjen në bashkësitë lokale të Dobroshtit dhe Glogjës për të rregulluar këtë deponi dhe për ta vënë atë në shfrytëzim. Këtu bëhet pastrimi i gjithë kësaj deponie për shkak të prurjeve që ishin në fshatin Poroj dhe në Dobrosht. Tani, si që jemi marrë vesh me banorët e kësaj zone, dhe me thonë të fshatit Glosh, ne ta bëjmë punën e tonë, punën tonë si që u kemi premtuar, të pastrohet deri në pikën zero. Dhe me thonë, tjetë e gashme, pasi që ata duan edhe teren sportiv këtu të kenë, ta kenë të gashme për teren sportiv atë pjesën ku i kemi hudhë ne mbeturinat, nga Poroj dhe reka e Dobroshti, dhe me thonë reka Ponika. Këto janë prurjet e lumit të porojt të para dy javëve, të cilat ditëve të kaluara janë dërguar këtu në deponin mes Glogjës dhe Dobroshtit, duke mundësuar pastrimin e rrugës rajonale të Tofja Zhinc, dhe pse jo, duhet besuar edhe në mundësinë e ngritjes së një qendre sportive për çka vendi ekziston, duhet vullnet dhe natyrisht edhe mjete.